A do të jetë 2016-a viti ndryshimeve për Maqedoninë. Kush do të zërë vendin e kryeministrit Nikola Gruevski? Me sa lista zgjedhore do të garojnë partitë shqiptare në zgjedhjet e 24 prillit dhe a ka gjasa që të shtyhen zgjedhjet? A do të zgjidhet kontesti me Greqinë? Çka duhet të presin shqiptarët e Maqedonisë këtë vit? Përgjigje do të përpiqen të japin akademik Abdulmenaf Vexheti, profesorët Blerim Reka dhe Imer Ismaili dhe gazetari Armen Ratkoceri. Sonte në Klik Plus.